Ligji zgjedhor është tema më aktuale në skenën politike në Maltëzi, për ndryshimin e të cilit janë të interesuara pothuajse të gjitha subjektet politike, pasi që të gjithë presin ndryshime dhe avancime në sistemin zgjedhor. Kolegjumi i Kuvendit të Malit të Zi ka zhvilluar disa takime në të cilat janë dakorduar që të formojnë trupa të posaçëm të kuvendit për të punuar në avancimin e ligjit zgjedhor dhe për këtë kryetari i kuvendit ka ftuar kolegjumin e zgjeruar me përfaqësuesit e subjekteve politike të cilët kanë deputetet në këtë përbërje të kuvendit për të dhënë propozimet dhe sugjerimet e veta. Nën kryetari i Kuvendit të Malit të Zi Genc Imanbegu u shpreh se në kolegjum ishin prezent shumica e partive, si pozitare ashtu edhe opozitare, të cilët janë njoftuar mbi ecurinë deritashme të punës së kolegjumit dhe kanë pasur mundësinë të shprehin qëndrimet e veta rreth funksionimit të grupit punuos i cili duhet të themelohet në parlament. Kolegjumi është mbajtur në formë që kryetari i parlamentit ka ftuar kryetarët e partive të cilët nuk kanë përfaqësues në kolegjum, partive parlamentare, por janë të përfaqësuar në parlamentin e Malit të Zi dhe pas një kohë gjatë këtu janë ka qenë prezant do të thoja shumica e partive si pozitare ashtu opozitare në parlamentin e Malit të Zi me përfaqësuesit e vet dhe debati ka vijuar në formë që janë dëgjuar do të thoja është prezantuar vjeshmëria dy kolegjume të mëhershme dhe kryetarët apo profesorët e partive politike kanë shprehur gatishmërinë apo qëndrimet e veta rreth funksionimit të grupit të punës i cili duhet të themelohet në parlament. Ajo çka tani është evidente që do të punohet një vendim mbi kompetencën e grupit punues dhe do të themelohet komision i veçantë në parlament i cili do të jetë komision për avancimin apo për të ambientit zgjedhor dhe ende mbesin shumë dilema për të sqaruar kompetenca të deri të këtij komisioni çka nuk është në dilemë që do të jetë pariteti i numrave, por afati i punës edhe kjo është diçka që diskutohet dhe do të punohet në grup të veçantë. Imanbegu po ashtu deklaroi se gjatë ditëve të ardhshme do të formohet një grup i vogël punues i cili do të bëjë vendimin i cili duhet të votohet në parlament. Sa i takon ditëve të ardhshme do të formohet një grup i vogël pune i cili do të bëjë vendimin dhe pasi që ky vendim të votohet në parlament, kjo do të thotë jemi dakordsi me kompetencat, me strukturën e grupit punues brenda muajit tetor dhe ndiku besoj pas votimit të këtij vendimi do të themelohet komisioni. Nën kryetarin Imanbegu tha se të gjitha aktorët në tavolinën e bisedimeve e dinë pritshmërinë e shqiptarëve dhe kjo është aksioni afirmativ. Është një shenjë i mirë sa i takon përfaqësimit ton apo kërkesave tona. Sigurisht të gjithë aktorët në tavolinë dinë pritshmërinë e subjekteve politike shqiptare dhe ky është përfaqësimi në esencë të aksionit afirmativ dhe shtjellimit të tij dhe besojmë që do të arrisim të animojmë do thoja të gjithë strukturat politike që ky kërkesat tona janë reale dhe janë demokratike. Kërkesën për ndryshime në ligjin zgjedhor, Imanbegu thot se e ka propozuar në formë të amandamentit edhe në dhjetor të vitit 2017, mirë po për shkak të mos arritjes së 2/3 të votave të ligjit në fjalë, amandamenti nuk ka hyrë në shqyrtim. Unë i kam japë propozim në dhjetor të 2017 në formë të amandamentit në këtë ligjit e cili ishte pranë parlamentit, kur grupi punues ka përpunuar 4 ligjet, jo vetëm zgjedhor, pa 3 ligje tjera, për shtetësi, për administratë dhe që ka një lidhje me kompetenca ligjore, dhe në formë ai nuk ka mbritur në rënd të dite për arsye që ligjet i zgjedhor nuk ka fituar 2/3 votimin në votet e para. Të gjitha kanë të qartë pritshmëritë tona, dhe sigurisht që ai do të jetë rendite e diskutimit. Paraprakisht ka subjekte të cilave i konvenon përfaqësimi me mëthe shqiptarëve, i cilët nuk i konvenon, ajo që është më dhe më thënë se është që
duhet nga një pozicion i cili kemi deri tani, një pozicion kur të tjerët na kanë shtyrë ligjin zgjedhor, të jemi proaktiv dhe ne të bëjmë atë ndryshimet e ligjit zgjedhor dhe të presim të mirën. Unë të pritet do një iniciativ që t'i bashkoj të gjithë subjektet shqiptare të dalin me një platformë të përbashkët për ndryshimet e ligjit. Unë do t'i ftoj subjektet e koalicionit tonë dhe subjektet shqiptare të kemi një takim konsultativ dhe nga ai takim do të shohim çka do të dalë. Ne kemi të qartë pozicionin tonë dhe kush një mënyrë edhe na ka prunë këtë pozicion, mos harroni se subjektet politike shpeshherë kanë luajtur lojë të tjera kuj, jo lojën interesit përfaqësimit të subjektëve të shqiptarëve në Maltëzi, por këto janë aktivitete të cilat do të jeni në kohë të informuar. Mbetet që në vazhdimet të shohim edhe vjeshmërin dhe a do të arrihet suksesi që liderët e të gjitha partive politike shqiptare të takohen në një vend dhe ndoshta kësaj radhe për interesin e të gjithve të sjellin një vendim apo platformë të përbashkët e cila do të rezultonte me mandate të garantuara të shqiptarve në parlamentin e Malit të Zi.